Tre dëshmitarë të prokurorisë së krimeve të rënda kanë dëshmuar në sallën e gjyqit kundër 9 imamëve të akuzuar për terrorizëm. Fakte rëndësishme të historive të përjetuara nga vetata janë ligjëruar brenda sallës së gjyqit me dyert të mbyllura, ku Erzen Gashi, Artur Korra dhe Zamir Mani kanë rrëfyer historitë e tyre. Zamir Mani ka dhënë dëshminë më të rëndësishme për akuzën. Një divorc me gruan do të përfundonte me zhdukjen e saj së bashku me djalin në Siri. Zamir Mani ka drejtuar gishtin drejt pandehurit Abdulrahim Balla, si personi që rrëmbeu gruan dhe djalin. Dy dëshmitarët e tjerë kanë deklaruar se nuk mbajnë mend emra dhe fakte. Prokurorët i kanë kërkuar gjykatës të lexojnë deklarimet e tyre të dhëna përpara prokurorëve, por ky fakt ka rebeluar njëri nga të pandehurit, i cili është larguar në mënyrë demonstrative nga salla. Procesi është shtyr për javën e ardhshme me të tjera dëshmi. Në këtë seancë të pandehurit dhe familjarët e tyre janë paraqitur sërish me bluzat e shkruara me parullën "Jam krenar që jam musliman". Me urdhër të kryetarit të gjykatës, ata janë lejuar të marrin pjesë në seancë. Një javë më parë, policia nuk lejoi pjesëmarrjen e tyre pikërisht për këtë arsye, ndërsa të pandehurit kërkuan shtyrjen e seancës për shkak se në sallë nuk u lejuan familjarët e tyre.